Ajo sa për është futur muzikës, dhe sonte në privet do të na shpalos më shumë detaje rreth projektit të saj të parë. E kam fjalën për vajzën Eremzi Osmane Triola, e cila vjen sonte në privet për të na folur më shumë edhe për jetën personale. A do të ketë dashëm sipas shefit të prindërve e gjërat e tilla. E ndjekim bashkë materialin e përgatitur nga Angel Hamite. E di që shumë duhet dhe mban për gjithmonë. Duke qenë se është vajza e këngëtarës së madhe Eremzi Osmani, deshi apo nuk deshi, gjithmonë ka qenë një formë në fokus të medjave. Por, Riola Hamzaj, industrisë e muzikës, i hyri më seriozisht disa javë më parë. Për befasinë shumë kujt, ajo pa shumë zhurmë, soli këngën Gjenja. Momenti publikimit së është i rastësishëm. Për me ka qenë pak e pa pritur, se në fakt nuk i kom tregu as kujtë, s'kom bëndo një reklam që po vi me një kongë ose diçka. Që ky moment është se konga Ndjenja është diçka personale, se momentalisht unë jam në Itali, Besi është në Austri, edhe pak a shumë është diçka për një lidhje në distancë. Kështu që kjo periudhë më dokë si kur thjesht ai momenti që e kom dje që unë duhet me publiku diçka. Edhe për këtë arsye e zgjedha qëtë kohë, erdha me qëtë stil. Nuk ishte vetëm publiku që projektin e pati si befasi. Edhe në familje, vetëm dy persona e dinin. Faktu këmë për një me befasi, pos Besi edhe Hami e kanë ditë, edhe më kanë përkra. Kogja shumë që me shku, po nuk kom dosh njerë më tregu për indrëve, se tjeshtë a diqka me provu vetë me forcat e mija me sfidu vetën. Se nërmar që është shumë ma e letë që nëse e merë mamin edhe shkon dikon i kirë dyrt krejt qelë edhe në farë. Edhe vetë kur jam prezentu si vajzë Eremzi, si kam pas dyrt qelë, u kanë ma e letë. Po tjeshtë dishta me sprovu vetën sa po muj me forcat mija që ka po muj me bo. Edhe tjesht është okej, se nuk e kom pas asë njëherë imponim nga print që me bo muzik. Ta është okej, nëse unë diçka e du, unë du të me fillu vetë, du të me janiz vetë, që në fund me tregu mamit edhe babit e kom bo një kong, apo i pëlqen, qish po jo dokët. Në fakt janë befasu të ditë shumë, po për të mi e shqyqyre edhe ju ka pëlqy shumë. Daja gjithë edhe për si e vogël, se kom unë kom marrë pjesë edhe si e vogël në për festivale ndryshme, kom knush dhe shërë kështu, në për brami muzikore, po jo diçka kështu që me bëtë madhe, ose në publik të ma. Edhe tjeshtë e kam di që e kam një talent, edhe dhe gjithmonë ka përqy zoni jem, edhe gjithmonë ka thonë pse nuk këndon, pse nuk këndon. E tjeshtë këtë sa herë i ka përqy shumë, dhe bravo, i ka përqy shumë. Po për komente tjera në shpi, nuk e di, mami pak u konë ma e stresume se din botën e artit që shoshtë edhe ka pas frikë që muj mu lëndu në këtë pjesë. Po momentalisht është shumë mirë. Për mes këngës Ndjenja, Riola erdhi me një stil shumë interesant të ndryshëm nga i nënës dhe dajës. Muzikën popullore se përjashton si opsion, por njëherë jo. U konë shumë shti me gjithë stilin, qka përdu se unë jam stil pak pop edhe R&B, edhe thjesht nuk kom dëshë me njëherë me një me diqka shumë ndryshe, edhe kom gjithë një stil që mundet mi ju përshtot gjithave moshave publikot. Edhe tjesht puna që mas pari kam u këqyrë, kam u dëgju si kur vajza Eremzi, se ma ndej si Riola, edhe nuk kom dash me dojnë diçka që pjesa që dëgjojnë mamin nuk më përqejnë. Edhe tjesht ka qenë një kombinim, kjo këngë që akum bom momentalisht ka qenë një kombinim që si prezentim kush është Riola. Po për shkak i për... Për këtë zhonit popullor, më përqenë muzika popullore shumë, se jam rritë me muzikë popullore, po njëherë për njerë nuk e komendu që vazhdoj qatë zhonës, se më ndokët që nuk më përshtatët mu si stil. E nuk kam qef me shku diçka që ka mu nuk më përshtatët.
pop se ju ndoshta tanë unë kam qëtë me eksperimentu gjdo lloj zhanri, çka do të qëtë cilë është më i mirë. Të jesh vajzë Remzi Osmanit në industri, pos me privilegje, vjen edhe me përgjegjësi. Unë menoj që numër një është përparësi, që je një vajzë, një këngëtares madhe në muzikë shqiptare, është përparësi se kam edhe privilegje, se kam me të shiku gjithë, s'pari me po çka ke botë ti, edhe në një farë mënyrë i ke rrugët e hapuna. Edhe din që talenti mundet me qenë i trashegum për prindit. Po më ndenë mendoj që është një farë lloj përgjithsie kogja e madhe që ti duesh me këqyr, çka po banë si e letet tua, muzika jote, që është diçka që nuk e vanë në siklet prindin tanë. Kështu që mendoj që pak më shumë është privilegje për parësi, po edhe një pjesë kogja e madhe është pengesë. Projekti po rezultoj i sukses shumë. A du e lëme kaq? Muzika parsora apo dytësore për Jolën? Kjo është një pyetje që ja bëj gjatë vetës, edhe vetë dhe gjithë kam qenë me shmang këtë parë pyetje për me gjithë përgjigjen se është kogja e vështirë mu orientu gjithë kohën në muzikë kur je edhe jashtë vendit sidomos. Edhe sidomos duke studiu arkitektur me një fakultet kogja të vështirë. Po, muzika gjithë më ka qenë andra e me parë, dhe më kam qep me vazhdu me këtë andrën tem të parë. Besoj që nuk kam elon anash, sa të muj me forësat mija, po nuk e kam diçka për gutë, e kam diçka ma shumë për qef, se kam qep me bo një farë muzike që unë e du edhe mja interpretu publikut, me depërtu të ta. Kështu që mendoj që është edhe primare, dyat, nuk e di cila do që kam me shku ma mirë për mund qatë rrug kam e vazhdu. Për kraja personit të zemrës është e domës doshme. Besi, të cilit i dedikohi ky projekt, mos ka qenë kundër? Jo, Besi u kanë e pari person që ka shty në fakt për muzikë. Se gjithmonë e ka po që e kam i dëshirë të flakët ndaj muzikës, se unë edhe si person edhe si ma e re, si tash gjithmonë kam lujt instrumente, kam këndu, kam shkrujt, këngë, gjithmonë kam kompozu muzikë, u kanë diçka pjesë e jamja e pandashme, po asë njëherë nuk kom shku drejt publikut ma. Kështu që e gjithmonë ma ka dhoni fashti se pse nuk e provonë, është ndra jote i dush me vazhdu me ndje këndrën tare, e mandej e po që kam i përkraje kogja të modë dhe thash pse jo, në kjo është ndra jam, pse mos me vazhdu. Kështu që prej Besi, gjithmonë e kom pas një përkraje të maksimale. Riola është në një distancë të dy fisht, me familjen dhe me Besin të dy në shtetet të ndryshme europiane, duke ndjekur ëndrat e shkollimit. Lidhja e tyre fort, koko. Ne jemi bashkë 5 vjetë, tashti, më shumë se 5 vjetë në fakt, tashti kjo distancë është, ka qenë, është halo, vazhdojnë tjetë një sfit ko gja e modhe për neve, si më doko si përshdo sfit, përshdo qift që ka distancë, e din qëfar sfide është, po duhet gjithmonë me pas një mirë kuptim. Po na jemi dy persona që gjithmonë e qesim dashurin para çdo sfide, dhe gjithmonë dashuria të ju në fond. Kështu që besoj që është mirë. Një darkë familjare nuk mungoj me rastin e fejesës, por dasmë nuk pam nga qifti i ri. Fakt me Besin, jemi feju, kemi pas një darkë familjare si fejes, mandej puna kundërlizimit ka qenë punë e dokumentave për shkak që mu u desh në disa dokumenta që mi ndreq. Kështu që për darsëm, kësmet kemi me bo një darsëm, po ende nuk i ditë kur. Besoj që po normal se print kanë qep me pas një darsëm ko gjatë ma, dhe print e Besit e print e mi. Kështu që po prese, kur ti përfëndojmë? Jo, këtë dhe jo. Në studime për arkitektur, tash e 9 muaj, jeta e Riolës zhvillohet në Itali. Po mu po më pëlqen se është një eksperiencë e jashtëzakonshme që mu po më gdhen si person, dhe po vona ma e pjekon, ma po dini balafaqu vetë sfida që jeta po mi po jep. Është pak problem, është pak vështirë se je largë gjithve, po me një farë mënyre, mu po më përqenë shumë për shohënën pozitive, se po ma një kulturë të re,
po manin centri, është diçka që është për të mirën ta. Qado që është e fështirë, e di që në fund ka me përfundu shumë mirë, ka me qenë përfituese. Për prindrit, shkëputja me Riolën si fëmiu i tyri vogël nuk ka qenë letë. Këngëtare Remzi Osmani këtë ne ka treguar dhe për mes postimeve. Të dy prind kanë qenë shumë, janë mërzit shumë edhe kanë qenë shumë të emocionalisht, shumë të emocionun kur unë kam shku në Itali, sidomos kohën e parë në fillim të shtatorit. U ka shumë vështirë për ta, po tashti ma janë adaptu, edhe pse apet ai largimi, ajo ndarje, apet është gjithmonë me lotë. Po, kështu që kur e din që jam mirë e kom shku për diçka të mirë, jam pajtu. Amo, për ndryshe, është shumë vështirë për ta. Me shumë ndra, por njëkosisht edhe punë për realizimin e tyre, Riola bashkë me personin e zemrës Besin e kanë vendosur se ku do e ndërtojnë të ardhmen e përbashkët. Normal, unë e Besin dy të jemi rritë në Kosovë, kemi familjen, shoshnin, rreti, vendi, çdo sen në Greqi me shumë Kosovë edhe planet i kemi që gjithmonë më këthinë Kosovë deri në momente na njëherë kemi mu pjekë si kur arkitekte dhe kemi me marë përfitime nga prej Evropës edhe gjitha mi pru në Kosovë, se Kosova ka nevoj për njerës të ri edhe për me punu për vendin tanë. E kështu që kjo është një prej planeve që na i kemi, është presoj që ka moralizu sepse në fund nuk i dihet si vjen dinamika i jetës. Mund është me përfundu edhe me një vend evropian me jetu, po nuk është që ne kemi dëshirë ose është në planin tonë. Plani ju në është më këthin Kosovë edhe me dhonë Kosovës atë dje që ne po e marën në Evropë. Shpesoj që bëtë kështu. Për ta përmbyllur një bisedë shumë simpatike si kjo me Riolën, pas pyetje vi në fund. Tash që je largë me studime prej familjes, u shtofërret më së shpeshti në telefon gjatë ditës. Më së shpeshti është Besi dhe mami. Këta dy janë konstant që unë flasë gjithë kohën. Për këtë merë Mali? Mali më së shumë ti u merë për gjithë, po mujtë pak me vequ emën, vajzën e vlau tem, Besën tem. Sem është momenti saj që tash po rritët edhe tjesht i ka ato aventurat e veta të vogla që unë po kam shumë dëshime, po është do ditë shka është të bo, edhe tjesht e kam një malë kogjat ma për emën. Dy emra, me cilin artist do bashkëpunoje e me kë jo? Për shemull, ka plot artista, është Elvana Gjata, Dafina Zeqir, Ulli Mani, gjithë kësi zhani mund përqenë shumë dorata dora, janë te për të mirë. Dhurata më e mirë që ta ka bërë Besi? Dhurata më e mirë që ka qenë atë përditimje të më kanë propozimi. Ta jo më e ta që kanë dhurata top. Arsyeja për të cilën debatoni më shpesh? Me Besi në shumë shtirë me debatu se është një person shumë i qetë. Po në fakt edhe unë jam person shumë i qetë, kështu që nuk pedi nuk në adalas një harpun me njën tjetërin. Tjesht me fillim me kemi thonë që okej, okay, tash jemi larkë, do mi me pasë në kuptim, do mi e di që ka shumë sfida, çdo herë është mas shtirë, se nuk kjo për njën i tjetërit, po tjesht do mi me pasë në kuptim e me te kalu sfidat. Kështu që s'po di debat, moti, s'kom pasë.